Si ka herë, tha mërë Zot mërë ma shpirt, Ndër një kat të zida, ti kam vetë. Shkoj kishe me nejtë për mërzitna, i qenin nxënësit prizorët, çka i thënë plakë. E kam këtë telefonën, mam, ku je, ku je? Më dhe kësin e pas, djallë të eme. Bac, a mundesh me na kallxu në fillim për jetën e fëminisë tonë, kur je ko fëmi? Po. Çfarë jete u kon? A ka dallim pej sot qysh Po është? Valla, shumë ka dallim për bac. Shumë ka, jo pak, po shumë ka dallim. Fukarallak ka pas boll, po ka pas dashni, ka pas ner. Sot ka përcen, as si flet plakut kush, as e së kur kur ka përcesh ka vorët. Bile sidomos mas lufte, krejt janë prish populli, krejt. Atëherë që shë di se që tash i kom bo 85 vjetë. Të 1938 një mi lindëm. Mirë po, sot s'ka njerëz, s'ka kurgjë, veshë mathe, he, po, s'ka lezet, s'ka. Atëherë ka pas ner, me zate dikon një plak, që shio miq, e nderoj këtë. Sot dhe zamariti, që atje kam një shkollë të shqipjolit, një sebeb, shkoj kishe me nejtë për mërzitna, i qenin nxënësit prizorët, çka i thënë plakë. S'ka ner, s'ka moral, morale në zero. I pasha Zotën, Nuk ishe shkinat me fistone shkurt që shkojnë shqiptarët. Pik merës, ja, s'ka. Edhe në Shqipni, edhe këtu, veç që të lëshesh televizorin, veç zi e mazi. O vran, o rën, o shpërthim, a në kënena, jo bre, pasha Zotën përpara, Ka ndodhë dhe shumë rrallë, tash për ditë, në lëshofsh në Prishtinë, në lëshofsh në Shqipni, dhe hambazi. As mos nefsh, as mos pafsh. Po, e, kur jeni ko fëmi, bac? Kur jem ko fëmi, valla, e bre, A i respektojshni ma t'vjetrit? Pasha Zotën, po. A bëri më kujtohet, një kushëri babës, kur zatesha, Esha e lodhë o miq, ma bëjke, miq o bafsh vetë, ma bëjke. E kja tash i rake, s'di qysh më thonë. Miq o bafsh, më kthevsh një në nonë, miq o bafsh vetë, nashta ka thonë, më bolon në qatë kotina, ose i rake edhe tjetër qysh veç. Ka pas nera atëherë, ka pas. Kom nejt me mixhallar 35 rob kom nejt, 22 mashkuj jena kon, pasha Zotën ma lezet qat, pasha qat kohë me thonë, se mo që me thonë, sidomos thash edhe ma përpara mas lufte, janë prish shqiptarët krejt, krejt, se don vlla vllon, një noni ka bo nuk e don. Veç që është i thet gruja. Nuk ka ner, s'ka respekt, s'ka kurfar. Valla pasha qata pe pa martu, pasha qatë jetë. E, kur ishte i met, qysh u kon atëherë, qysh o sot. E qa po të pengon tash mas shumti, çka po sheh keq? Tash, po heki bërë mas shumti, që jam met vetën për he. Që tri pari marrë që tu, qështu qika për mes interneti e ka gjetë, ka një javë dit, nuk i lajnë në endë, se lajnë, kur pisha ashtu, po gërditna, s'po ma kona bukën. Teshat, që të tesha i lajnë, se për ha, shkoj që të në që të ha, s'ma kona, nuk ma kona, e vra Zoti, ma du për zonë, me speca, me ongër në shpi, se më shku atje. Fijet apetitit s'kom, edhe krejt pi mërzije. E me kanë jeton këtu basti? A? Me kanë jeton? Qitash, për qitash e kom një djalë 44 vjet, grun e kish Austrian. I shkon në Austri, qa ka bon atje nuk e di se ke s'kam drejt 10 vjet me shku atje. Po. E kish marrë qatë pa nafake, aja as me dit, me zi, as kurgjë, morë të nxonë, me shti pasëll, e len pa zi, e len pa kryp. E, për ma bon, tha, unë e jem rrit në sheher, nuk di, tha, me zi e këtë, tha, s'di. E për me hongër për po je ki keq bëllë pasha Zotin. Po. Se s'po ka A kush, veti, a? e nuk i marrë që tri parë. Mas pare e kom pas një i Gllanasellës. Po. Nëse e dini ku o Gllanasella, Po. e shkon pas njët me një djalë pej Bërbënici, aja femën. Kur e këqyr e shnosh e asesh. San me këtë vësjo që këtë cigare mbas cigare, as shpuzro nuk e shkon ke ka pas më të motë një qik, ja derdh ke shpuzën atë në kauç, qikare, deshte Zote, po më thet burri saj, tha, më ka thirrë vllau, hajde në tash me ardhë në Tavnek, ta lëshoj shpin, që ato kom pas mas pare, tani një, veç një djalë në vjetë që kish pas një femër, qështu me nihma të marrë, burrë s'kish pas as se kom vetë, për çka ja das, qatë djalë me veti, kishe perove ka, dalë ke gjithë ditën, kërkoj ke loke djalin vetën që të janë e s'ke kajke, vi ke gjëna pej tima, e kam këtë telefonën, mam, ku je, ku je? Më dhe kësi me pas djalë të emit, veç si mas u dy, qëta tëra që kam qëtash pasha Zotën, që janë qu në shtatë sahate janë shku burrë gru, ka sot i ka thonë mjekët e Mitrovicës, do të me shku në Prishtinë me bo operaci, operacion të shtirë. Një herë e këshin pa bon atje në Austri, këtu themrën se ka heq, a djali i ri 44 vjetë. Për sot i kanë thonë me bo operaci, a pështan aja. Dhe që tri parë, dhe as jo, si ku morë as një them, nuk e kum, se ku morë qëra. Kur se më vike gjëna, që tri herë që shtu po provona, se më pas tha kush më vjetë dita që shtu kisha tha kurrja. A pëlshon shpinë me qira ka jera? Ja, tri pare kom pas, s'ja kom marrë as një cent, as njëve, as një cent. Edhe sot me gjithë në jo, e shti pas qira. Po. Veç rrymen me pagu edhe ujtë, se qira e qira. Është. E kur të ka dek gruja, the bac? Ka dek vëllae, që tash mu dhe me thonë, me të 11 muj, si ti viti, tri vjetë, Tri vjet. tri vjetë. A pe ki zor pa gru? Ba, ba pasha Zotën, që ma du me mujt me gjithë dikon që ma bo bukën, për që ta kom mas nevoje. E qysh dish gruja? A? Qysh dish gruja? Pasha Zotën mas pari dish brohazi, anë kaj ke pej syve. Dy herë Adem Meftari e ka pa operaci. E tash i lajmëron edhe gurt, po bo edhe pej gurve operaci. Smrame, jo, sa ken me tërvic nuk thanë virus, kur e qunë Prishton, dhe e ka kap virusi. Kur merë telefoni, tha, tash me orë me gjithë gjallë, qikën e kom pas këtu, i hip, kom dhe të me shku, pa më rrinë Prishtin, kur o shku e ka gjithë dekt. Veç, tër katër operacione i ka bo. Shkaj si më s'ke. A pe ki zor vet? Boll pasha Zotin. Ma zor që ka herë, thom more Zot merrma shpirtin. Ndër një kat e zida, të kam vetë. Jem mësu një herë me mixhallarë, tani me vllazni, e u martova, e pata katër çika, e një djalë mas katër çika. Çikën e madhe, ma kanë mytë shkijet, në këtë tunelin që thirret Ibër Lepenac. Në Bukash e kum gjetë xhenazën e saj. Ku mos më mërzit. Me qikë zëri më në në rrotëllova, në rrotëllova, në me flet, a flet, në atë ditë, a flet. S'ki me kon me bo llaf, as, as së më është kërkush për kërkonin, as, hiç, hiç, hiç. Pasha Zotin jeta më ka mërzit. Ha. E qysh e nis ditën mbas, çka bën të ditën, qysh, qysh çohesh? I Zoti që punoj, që kom pas kësaj dhe, e deja tjetë të dyrt, lula, sa kom plaka gjatë, ka për masë, bëjsha basqe, speca, kastraveca, pa të gjona, që, që knena. Ja nisi diçka me bo, për vjen menja, thëmë për, për konë, ko më mënu, për konë. Tash vjetë gjena më kanë tha, që çfarë kumblash që katë, qëre këto ora, a peshe. Po. Krejt dora e plakës, aja e veç dy herë i shonë ke me asha dhe shtike arën, as të jonë në mjellë se kom krejt plaka. Mm -hmm. Që ka pas nevojë ato dhe që në tokë preken, po kush me pre, ne që kam atje në ditën katë, parket e kam krejt, kam të parën, si labinot, s'ka gjë, s'ka mm. shpia thatë, ka, shkoj ka herë të qikat, kom që ta shka të me, po, ish zor të dhëndër më najtë. Nuk moj, apet në telefon, hajde baba jem, hajde, po vi me të bo. Tash mos hajde hesë, s'po moj me ne, s'po moj. Mm -hmm. Qështu, te ku ka thonë Zoti. A vin kojshia me nejt, a najkush a? Jo, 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 jo. Po jo, brazi pasha Zotin, vlla me vlla nuk shkon. Mm -hmm. Janë që të përfuni me edhe gjashtë vaganicës tërë vllazën nuk shkojnë nër vete. Nuk shkojnë. S'ki, mu i kom pas dy vllazën para me, janë dek. Mm -hmm. Edhe i motër, mas grus teme konë e mbartune të akë të laushës, 96 vjetë ka rrnu, o dek. Tash jo me veç me një motër kom në Prekaz. Veç që aja e unë e për hisës teme. Janë dhe këto. E, që i ka del, pa babë, se kom punu në Trepçë 21 vjetë e një muj. As në ata që ja kom punu me ta nuk janë gjallë, të janë dek. Ta shku me shku, bre, bir, s'ki, s'kam, janë dek, a me nxjerrë pi vorri, po. S'ki me kon ma najt. Ja. Po mërzitesh vetë të ditën? Boll pasha Zotin, 100.000 sahat po më duket dita, a mo nata, a s'ka njeri ku më shku më najt, s'ki ku, mm -hmm. s'ki, Ja, të rritë shkun thuja krejt. Po. Edhe prindit e vetë i kanë lanë e janë shku mm -hmm. për jashtë. S'ka. Penzionin a e merr? Çka marr 180 euro. Apo dalin? Po vëllai shyqyr si nuk e pi duhan as që 85 vjet i bona, Kurrë nuk jam shku nëpër kafe si s'rrin dhe dhe gjithë ditën më më ha dy s'maj, s'maj. Po. Se veç nuk e pi duhanin, se çka janë 180 euro, mm -hmm. se janë të shtrajt. Dje shkova me i marrë, jo dje jo pardje, se dje konë e dile. Po. Një tërviz dhe ilaçe se po më ndën lukthi. Tash ma ka nisë edhe zemra, pra unë s'kom mujtë kur me fjetë qëtu, më çu dhe në bash mërcicë. Qëtu është zemra. Po. A di që së këna kur veton, që ashtu më therke. Të madh ke shumë që ashtu pata as me dalë sa ba. E ma ka shpeshtu tash. Lukthi për ditë më nën, tash ma ka nisë edhe zemra, jam ka te mjek, tha po nuk tamon, tha nuk po mundesh, tha me marrë frymë, tamon. Nise smut, nise vetëm, s'kona kurgjë me ujtë, qikat me rëkton me me asës, o, s'ma konë, s'ma konë, e marrë që të që ta, s'më e haja që s'macat të hanë, mm -hmm. Kona kurgjë hiq. A i kishe thonë naj sen qeverisë për qëto penzione ndoshta me i rrit pak? A? A i kishe thonë naj sen qeverisë me i rrit qëto penzione a naj sen? Po e vallaj e sa jem kon i fort pra gjithë. Sa protestë ju bo, unë jem shku në Prishtinë. Mm -hmm. S'mrami në herë bile me që, që i ka premtu që ka Albin Kurti, po afro bile më ka dhanë dora, jo që ishin punëtorët e Trepçës ka mas qeverinë e përparshme, hajna, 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 tash as ky s'bani kurgjë, kurgjë s'bani. Asnjë s'po na del si me thonë, për mashallah, Premtime sa dush, a me realizu, s'ka. S'ka. Për veti po kanë, për popull s'pjani. Jo të Se më koj forcë, që më koj ngusht për ta. Po, s'kam banë që s'ëm banë, jenë bo 85 vjetë, me ka 85 muj, se jo vjetë, s'mëj mo me qëndru. Për të ritë bacë, çka po ta merr menja, pse po ikin që kaq shumë pej, pej venit? S'u met kërkush. Po ikin pa punësi, pra, që. Po. Koha juve, dhe të krynë shkollë sa dënë, pa punë. Atëherë po duhet me hongër. Po. Edhe e lëshojnë vendlindjen, po shkojnë. Po pasha Zotin, pa punë, shko ku shkojsh, se s'ka, s't'jep kërkush. Jo. A ju kishe thonë me u kthy nashta në ven me, me këqyrë këtu me punu ma shumë? T'rive. Ku kam me punu, brazi, kur s'ka fabrika? Ku? Po. A 23.000 vetë janë konë veç në Trepçë. Mm -hmm. Të ka majtë edhe Serbinë, atëherë një rudar i Trepçës, 40 anëtara i ka majtë. Sot vetë vetën s'mun e man. Mm -hmm. Në tri ndërrimet ka punu rudari, edhe t'i ka majtë 40 anëtarë sot. S'ka, si unë, si që aj rudari, 183. Qa me bo me të? Mm -hmm. Qka? Po thu që kishin punu rinia me pos këtu vena? Po vallahi, po tash edhe ata që, që janë konë punëtorë, o, që nuk janë gjallë, mm -hmm. T'ritë shumica me folë drejtësin, nuk po, s'jau dënë fort puna. Pasha Zotin, unë po bojë seri që s'po kanë, punësi s'po ka, e gjithë ditën nëpër kafe, gjithë ditën. Pa punë s'ka kurgjë, s'ka gjë, jo vallahi. Ashtë edhe ma zor për juve të vjetrit që jeni kur pe shihni që ta të ri të dalë. Po, që shjo, unë për vete, nuk a din S'kom punu me tri ndërrimet, veç parën kom punu, se veç material dhe qësha mm -hmm. punëtorëve atje jam, e kom pas rrogën e dobt. Po. Mirë po marsha edhe pare për fëmi, mm -hmm. ma një mëshin ma shumë se rroga. Po. Tash kërkun nuk, në Kosovë nuk merr kërkush shtesa fëmijëve. Nashta merr nokush dhe zonë s'kum ni, kanë tjera shtete po, e ilaçet, pasha Zotin që keshtu të kallzu, mm -hmm. pardje, në shtunën jem shku, kum marrë kokrra për lukth, Edhe për zemër. 10 hera veç dy fanash, më bënë 10 hera. Atëherë, je konë punë, një ilaçet se ke pagu, të ka qo se përmarrja në detje, në baje, për vjet jam shku. Tash, si s'ki pare, ki me dek që atë, ki me dek në asfalt edhe s'afrohet dikush me thonë njëm. As ka njëm shpet, as kur që. Më ka që tash një natë, në 10 sahate, që tash që përmojnë në shpi, ma kanë thirë njëhme në shpet. Jo, kena dhe në dy vena ke më shku, pa shpirti s'pret, pasha Zotit që të fura një i prekazet, me qire e ka atë lokal, kur e kom pas plakën gjallë, e kape zemra me siklet. Taksista, shirri virusit, s'punoj kë kërkush, Ec. E a e kirën që aty të lokale i prekaze, me bo plaka, se unë ta herë ja kom emën, shka bërë ta herë tha, e pagujnë me pare, më në që dhe në spital, shkoj, thash, 10 sahate kon, e rajke dhe ki kom më shku me marë madh. Thash, ane bre agji, faleminderit për te, thash, ma shtrejt për kushtoj ka molli se shpirti. Masa ne, qikat e tina, pse tha agji s'po vjen këtë me marrë. Thash, qështu baba ytë më ka thonë. Qështu thash më ka thonë. Qështu ka gjënë të na. Qysh mujti me bo ballë ashtë. Dhe ke ko me shku me marrë mall. Ku mall në 10 sahatit natës. Po edhe konë 12-ën, a e për shpirti për mall, bre. E fukaralla ka pas për para, po ka pas rahmet. Sa s'ta kin lull pikën e rahmetit sa kin. Vetë ka për fukaras janin, ja. E për fund, çka i kështë thonë shtetit që tash? Ha? Çka i kështë thonë qeverisë për fund, Po shtetit? vallahi bragje, nuk është ditë çka për para me thonë. Kom pas bërë çka me thonë, po fol si s'kanë thonë plesht me zenën, fol me stenën. Çka i kështë thonë Ta për? merë parasysh kërkush. Pasha Zotin e kësha thonë si nështë marë shkon se në pleshni me ja thonë atë fjallë, po të mërejnë për guë me qëkëzorë. E s'po ki qare pa thonë. Ha. Gjithçka ki me thonë që vrej, gjithçka. Që u bon ma shumë se 3 vjetë në Hagë që i kena gjinën. Ata pa bo diçka tyben i ka marrë. Jo, vallahi. E s'po na deli mirë asnja. Një herë, o, thaqi, o, thaqi, tani, o, hajnë, hajnë, hajnë. Allah bësh me rahmet. S'dina konë me thonë që jo i mirë. Veç që s'po i vjen marrë e i nati peshkeve çka i thënë njëni tjetër. Të bënë hesap të tash që Albin Kurti, ministër në Kosovë, Edi Rama në Shqipni, nuk e qojnë mirë. Ka thënë më bashku, ka, nuk e qojnë mirë nër vete. E çka do me thonë atë, kur dy ministra edhe mos me qu mirë. Ki çka me thonë të ta bë, valla.